Po dëgjoja thot një ligjat këtu në Prag dhe imami thoshte, kur të dëgjoni ezanin dhe të vini tek shahadeti Muhammedun Rasulullah, puthni dy gishtat edhe fërkoni sy tre herë. Bidat, ka e kanë gjithë mërburi dhe si ju ka shku menja. Pra, si që themi ne përshën, kur gjohet e zani, përsërit fjalë të muezinit. Okej. Okay. Kur të vishë të otë e shheduen në Muhammed Rasulullah, qitë gjishtat për para, futi të puthme, pastaj tre herë për kosyt. E kam parë edhe unë këtë gjë, që e bëjnë këto popujt aziatik në përgjithsi, dhe disa tarikate sufiste, Dhe faktikisht kjo është një gjë për cilin nuk ka argument, sepse po të kishte argument, do ishte transmituar. Hadithi që thotë, kur të gjoni muezinin, përsërit një fjalë të muezinit, qarë të thoshte? Dhe kur thotë muezini, e shheduen e Muhammed Rasulullah, thuni, e shheduen e Muhammed Rasulullah, tak, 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 tre herë. E kishtë sqaru hadithi. E përderisa s'ka hadith për këtë punë, konsiderohet prej bidateve. Por është një sunet i harruar faktikisht që ka të bëjë me shprehjen Muhammedu Rasulullah në ezan. Pra kur themi eshheduen la ilaha illallah, eshheduen la ilaha illallah, eshheduen la ilaha illallah, eshheduen Muhammedu Rasulullah, eshheduen Muhammedu Rasulullah, eshheduen Muhammedu Rasulullah, eshheduen Muhammedu Rasulullah. Duhet me thonë mbas kësaj raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Kjo është e harruar. Kjo është një sunet që nuk tregohet shumë ose nuk thuhet shumë, por në përgjithësi ça themi ne, përsërit fjalë të muezinit, thuaj se thot muezini përveç se kur vjen tek haja ala sala, thuaj la haula wala quwata illa billah, kur vjen tek haja ala salat, thuaj la haula wala quwata illa billah.